Sa lek më ka paguar TikToku për video që unë bëj për 4 muaj. Besoj e mbani mend disa prej jush që unë kam bërë edhe një video tjetër që tregoja se sa lek kam fituar muajt e parë në TikTok. Me sa mbaj mend, kur bëra atë video, nga qenë pothuajse fundi i marsit dhe unë isha paguar diku te 35 euro për marsin. Gjithçka ndryshoi në ato 2-3 ditë. U bë 79 dollar e 66 cent. Do me thënë, dy fishi i shifrës që unë kisha bërë për të gjithë muajin, ndryshua 2-3 ditët e fundit. Kështu që mos u dorëzoni asnjëherë, bëni gjithmonë video të bukura, se mund të ndryshojnë në momentin e fundit. Tani kalojmë te prilli dhe këtu mbani frymën, njerëz, se këtu janë shifra të çmendura. Kush është me zemër, të shkoj të pi ato ilaçet, pastaj të vazhdoj video. Sepse kemi marrë 122 euro e 83 cent. Wow! Edhe vetë nuk isha duke i besuar vetes, se me ato shifra që kisha marrë unë muajt e parë, do me thënë, kjo ishte një shifër marramendëse, isha milionere, po ju them. Te maji tani, që na hipi vetja pak në qef neve, se filluam duke rënë pastaj. Kemi marrë 111 euro e 69 cent. Filluam duke rënë, po prap ishim mirë, ishim mirë, ishim akoma milionera. Kalojmë te qershori, që me sa duket na paskan rënë fuqit fare dhe idetë e kontentit, sepse jemi ulur shumë fare. Është 72 euro e 21 cent. Me pak fjalë, në qershor kemi ngrënë vetëm bukë e vaj e krip. Se kështu është kur nuk punon tani, edhe të pak në të të paguaj TikToku, të hani bukë tamam si njerëz, të hani në një copë mishi aty. Po hajde, të jemi të kënaqur edhe me kaq. Unë ju falenderoj shumë juve që më ndiqni dhe më thoni nëse doni që të bëj një video me vazhdimin e muajve të tjerë, që të shikojmë se sa e kam pasur rrogën nga TikToku.